Tani, dje i kemi thënë një aktorit Shkodrës, që me ledzu toskërisht a i është mundim i matë shumë, do, ose shqipe standarte, por dhe për të zbaviti qik, se mëndja të Shkodrën të gje e pa mundur, Simon Shkreli është aktorit. Dhe i kemi thënë, në recitojnë poezi të Tana Sanë. Ka bot tre prova. Nja dy i ka bërë gabim, nga tronë dhe fjallët, nuk i gjenë dhe totë. Me gjitha të, ja ka dalë. Ja ka dalë. Bërë një loj eksperimenti social, dhe më dhe më por që ty do të pëlqej, le ta ndjekim Simonin. Kur kam kohë të liru përgjigjem pyetjeve që nuk më kanë bërë akoma. Pyetjeve që ata do të mi bëjnë kur unë të vdes. E unë s'do ke mundësi të përgjigjem. Vesh do t'alëm, do t'qesh. Por nuk e kam ndërmend të ngrihem nga dashuria madhe për mua. Edhe varrin do t'mazën. Por unë kam kohë të lirë gjithnjë me rrallë. Orët që më kanë mbetur, e kam lënë vetes testament. Do të më duhen që të vdes një herë mirë varrosur me pyetjet e mia. Edhe me përgjigjet e tyre. Bashk. Vdekja ime. Vdekja ime ëmbël si gjumi jashtë martesor. Dhe unë i virtytshëm. Si një ves. I lën në mes. Kumona ka rarë rastësisht. Nuk e kishim llogarit. Po po më shumë të me. Por, Elan... Kitova që e kisha shkrytur unë dhe ku mbash. Jo, po e kemi thënë që kur të paraqitëm që do lexojmë poezitë tua dhe ti do flasësh pak.